Pentagoni po planifikon të kthejë në Izrael dy sisteme të mbrojtjes ajrore Iron Dome, që i kishte blerë më herët prej tij në mënyrë që vendi të mbrojë veten përballë raketave të Hamasit, tha një zyrtar amerikan dhe një ndihmës i Kongresit. Departamenti i Mbrojtjes i tha anëtarëve të Kongresit se planifikonte të kthente sistemet në Izrael në një lloj huazimi. Në këtë lloj marrëveshje financiare, pronësia do t'i mbetet sërish blerësit, në këtë rast Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kthimi pas i sistemeve mund të ndodhë brenda pak ditëve. Pentagoni ka konsideruar dhe testuar sisteme për të mbrojtur territorin e Guamit nga raketat kineze. Shtëpia e Bardhë tha se priste të përmbushte edhe kërkesat të tjera sigurie nga Izraeli sa më shpejt që ishte mundur. Iron Dome është prodhuar nga kompania shtetërore izraelite Rafael Advanced Defense Systems, me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për të sprapsur raketat nga Libani, që godisin qytetet izraelite gjatë luftës me Hezbollahu në 2006-ën dhe nga palestinezët në Ripin e Gazës, ku islamistët e Hamasit morën kontrollin në 2007-ën. Sistemi u bë operacional në 2011-ën. Në gusht të 2022-shit, Izraeli tha se interceptorët Iron Dome-it kishin lëzuar 97% raketave palestineze që ishin lëshuar gjatë një fundjave bombardimesh të Hamasit nga Gaza.